Nga një vend që punoi shumë tokën, sot banorët si pas krye plakut janë paksa dembel. Po sot fshatore ta e punojnë tokën këto, me qka janë mirë të kalumën, qka punojnë sot? Unë e kom zonë me plogë edhe me kije. Unë e kom zonë. Një farë plogë e konë, ki dy kije, një farë zgijë dhe i theshëm. Ma shku me livru gjithë dhe në gotë, da të nuk o këbohë sa bahë nonë, po bën 5. Atëherë bëhet sa bën 5, atë tash bëhet sa bën 5 pas çu. Më shku për çat fat më livru, vaj ka livru 5 motor edhe tor i gjithë ditë. Ka ne këtë rto ku do 5 ditë më shku çat ora gjatë. E ça kanë miell? Kan miell grum, kallamoj, tërshon, elb. Elb kanë miell se u bë 6 javë më shkin gjithë ditë, u dal buku. U bë herë shumë kon. Unë më in men që kanë fshi me gjo, një kanë si të dhe duj që tu, edhe kanë shkel me gjo, me shtyp, e kanë hidh, e kanë bo, e kanë qu, e kanë blu në redimi atë vrezoj. Dhe s'ka postu, sot, që më të thonë për sot, sot, para lufte për foli, u mosh të 500 katoni, dhe bu kalamitë nuk u mongë, të dhe më shku shtorë. Te 850 se du, mas i tashi që u bo, që të një duguj që shtu, u vanu një ditë buka. 7 thmike në bjellë dhe qika, të një vetë arenë, që bojna mos morët buka, asë një sa që gatu nonë. Aj se di, aj se di, aj se di. E tash një ditë ngotë një farvene, tash po gruja i jote, të ka burë se i sot që vallohi tukun të qënë, ka edhe femna qëse. Edhe asë, jo vetë një nëmë. Për që të pull të gjukë mishën, nuk të kepë. Që të vinë konfliktet. Bleje një këmishë 3 euro. E pëse përthu që s'po gatuhet, të s'po punuhet të ka? Se s'po do pëse kanë gjithë më hongër bëdi hova. Që veç kanë gjithë. Une i di gjendin e katunit, një gjallë dhe të jënë për vitra, e thëjnë, për social. Shko thërë e qëta është zvjenë më punu. Qa ki më punu, për qa din ti më punu. Në kofi e shah, të kofi ti kem rënë. Unë nuk e di ku i merë ato 10 evra, aj, se po 10 evra zbënë. Nuk e di ku i merë 30 ditë ka 10 evra bujnë 300 evra. Nuk e di ku i merë aj, për natë më shku në kofi që të parë. Ami nënë, ami baba, ami motër, ami titë, ka njësë më vëtisu edhe jashtë, ja, edhe në gurbetët, se këtu njerë kanë që, ta që i kanë rokë fëmija vetë, i ka dikë nënë, ka dikë baba, se nuk janë të fërë të mërëzit për motra, për vlaznije, për kushere, ju ka hje ka i fërë. Ka njësë me posë asat. Unë e kumë posë rast, për dalë që atje. Ashtë tonë një djallë një Gjermonis, tha bëtë sa me sa pare mundet më metë, më orë ka t'in kohë. Djallë njëri me 5 antonë fërë Kosovës. Asin, në Kosovë, mi thonë shumë, për shumë s'pi buhe, mi thonë pak, i thash për afesisht 300 markë. Jo, tha vlo, jam tha pi lyp një mi.